Zbardhen kamerat e sigurisë në darkën e fundit të Liridonës me bashkëshortin dhe dy djemtë e tyre. Nëse shkojmë në restorant, pa diskutim, çdo kush që sheh një familje, një bashkëshort, një grua dhe dy fëmijë mendojnë se ato janë një familje perfekte, një familje e lumtur e cila shkon aty për të darkuar, për të kaluar një mbrëmje të këndshme, për të harruar të gjitha hallet, problemet e shqetësimet dhe duke u fokusuar më pak dhe më shumë tek njëri tjetri, tek familja dhe më pak tek puna. Por ky nuk është rasti i Liridonës dhe Naim Murselit, ato vërtet kanë shkuar në një lokal për të darkuar, por ajo dark ka qenë pikërisht planifikimi i vrasjes së saj, planifikimi i cili për Liridonën do të ishte fatale, sepse ajo do të humbiste jetën nga bashkëshorti i saj, i cili do të urdhëronte vrasjen në mënyrën më çnjërzore.